Lideri opozitës Ali Berisha deklaroi se sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken vizitoi këtë të njëjtën një Shqipëri moniste. Duke folur para qindra qytetarëve të mbledhur për të 46-ën mbrëmje poshtë banesës së tij, Berisha tha se për herë të parë një sekretar shteti takoi në Shqipëri vetëm përfaqësues të një partie. Ne u themeluam si parti evokacionit perëndimor. Ajo që ishte në këtë vizit e 61 sekretari shteti që nga viti 91, ajo që ishte, do të thosha, për Shqiprin e hidhur, ishte se kjo ishte vizit në Shqiprin moniste. Sepse për herë të parë, në një vizit zyrtare, një sekretar shteti takon vetëm përfaqësues të një partie, zyrtar, presidentin, Lali Vjedhsin, Edi Ramen, dhe me rrav, Altin Dumanin, Sokol Sadushin dhe me rrav. E vërteta është se nuk mund them sa i do të donte një protokoll të till. Berisha garantoi qeverinë e Shteteve të Bashkuara dhe presidentin amerikan se Partia Demokratike, forca politike që përmbysi komunizmin dhe që u bë promotor kryesor i marrëdhënieve miqësore mes dy vendeve, ka qenë dhe mbetet e vendosur për të vazhduar në këtë rrugë bashkëpunimi miqësie në kuadrin e NATO-s dhe në kuadrin bilateral. Berisha solli në vëmendje gjyqin e së premtes ku për herë të parë në historinë e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane në Washington gjykohet shefi i kundërzbulimit të FBI-t në një dosje kriminale të përbashkët me kryeministrin e Shqipërisë dhe kishte një paralajmërim për Edi Ramën dhe Erjon Veliajn. Dhe garantoi Edi Ramën se drejtësia vonon, por nuk të harron dhe mos të qesh buza se s'ka lavdrim, se nuk ka lavdat, se nuk ka asgjë që mund të të shptoj ty nga verdikti i drejtësisë për aktin madhor korruptiv, ndërkombëtar, korruptimin e Meg Gonigali. Me këtë rast, i them kryehajdutit kombit, Edi Rama dhe Erjon Velis, mos harroni se sot vërtet lavdohi, ndërkohë që shqiptarët kanë absolutisht mendime krejt të kundërta. Çdo shqiptar u dinju për hajdut. Mirë po, kujtoni pak Sajmir Tahirin, që e quhet në dhomën ovale të Obama, edhe atëherë ju paralajmërova. Drejtësia vonon, po nuk harron. Ju garantoj se fati i ti ju pret, se fati i Meg Gonigalit ju pret. Berisha u ndal tek aferat korruptive dhe tha se drejtori të Erjon Veliajt po nxjerrin jashtë vendit valixhet me euro të vjedhura nga taksat e qytetarëve. Pes drejtor Erjon Velis të lidhur si mishi me thojnë me familjarët e tij të afërt është gjetur se mushin valixhet me euro dhe nga Podgorica fluturonin të katërant me avion dispozicion me para të vjedhura taksat qytetarëve të bashkisë Tiranës. Skapi pret në një rishfet më të majmë që t'i amnistoj dhe ata si që ka amnistu Edi Ramen, si që ka amnistu Erjon Velin. Berisha u bëri thirrje qytetarëve që më 20 shkurt të mblidhen në Tiranë në protestën e madhe kundër regjimit të Edi Ramës. Ndaj dhe 20 shkurti është dite e ditve, dite e drejtësis, dite e dvërtets, dite e fitores. Asgjë nuk mund të nashmang ne, asgjë nuk do nga pengoj ne. Par i vendosur pluralizmin, votën e lirë, pas shpëtuar Shqiprin nga regjimi narkomafjes. Shumë se kur Shqipria sot pret nga ju, më shumë se kur ajo sot është në duart tuaja, më shumë se kur duhet ngrihemi. Me 20 shkurt ti presim biletën regjimit më të rryrë që shqiptarët kanë njohur pas diktaturës e Enver Hoxhës.